nuk ka pas konsultim serios. Çka do që nini, është vetëm për konsum publik. Ajo që mendoj është bukur me rëndësi të theksohet sot këtu, pas deklarimeve që u bën mas pledhjes kryesisë, dhe kjo është kjo. Asnjëherë, prej kur ka fillu diskutimi për president, nuk ka pas konsultim serios. Nuk ka pas qëllim me ardhur deri te një president i cili ka tipare unifikuese dhe konsensuale. Ajo që u diskutu për 2 muaj, rjesht, është për qeverinë e Kosovës. A do ndikush me marrë përsipër me qenë në qeverinë e Kosovës, po jo për me ardhur deri te një emën konsensual. Andaj, çka do që shihni, çka do që nini, është vetëm për konsum publik, është për me e bo një lajm, edhe është loj e hedhjes fajit. E faji dihet ku është, 66 deputet i ka lëvizja vetëvendosje që u hedh qeverinë me 21 antar dhe 450 njerëz që punojnë të mënuar politik. Për president nuk i ka. Debati nuk ka ndodhur asnjëherë dhe po vazhdon kështu. Kjo rrjedhimisht na çon në një situatë të thjeshtë, e cila është situata jo më e mirë për popullin e Kosovës, zgjedhje. Nuk do të marrim pjesë në seancë ku do të jenë 2 kandidatë propozuar prej një partie, se ky shtet, këto institucione nuk janë një partie, janë të demokracisë, të shumë partive, po nuk marrim pjesë në atë seancë. Nuk e dim çka do të ndodhë, po ajo që kem pa për shkak se ne si aleancë nuk kem qenë pjesë e diskutimeve për president, e shohim që tendenca është me ardhur deri te një ditë e fundit, kur shpallen zgjedhjet dhe kur përfundohen nimëri ligjesh, nimëri emërimesh, të cilat në esencë e kanë emërimin e njerëzve partijak dhe jo racional.